Po këta alo pa qërë, që të marrë në kanë po presidenta? E po është ja qita Albinit edhe Vjosës. Jo, është ja qita i... Shqip! Qa kështë aki që për piskat e për studio? Ta që dy vjetë vazhdo të jenë peng i mentalitetit të tyre opozitarë, të kërët e kërët për shtypen, a janë ta njerëz në qeveri, a janë në opozitë. Aja i gatë shumë, alo? Qka? Me bu me pas nevoj shteti? Me këtu e... Po shka me pas nevoj për luftë? Aja i gatë shumë. Aja ti që i kishit aeroportin? Po ta shtore, ma që. Lirë, ja ke jopë? Më shara që ta. E është përveç luftën, se në diçka mund bërë në krenar. Autostrada? Autostrada e kumbit. Visë se kilon ti pa i marja dhe të kacija asfalt bëgjumë shpitohën dhe këtu kërë. Ata janë fizikisht në bjullë, por shpirët njështë janë plëcuë. Se së bojnë e kretarë për dëkës? Qa që oke, së gjendje në vëzorë. Gënë mje që për thamë. Shparë qështë keqë? Edhe ka ma keqë ka me ka. Musë ma i gare. Po për pisë. Krejtë kjo ka inë kuëtën e vëqishët. E ka më shkru vëqishë që Albinina? Komplet. Qysh mujtë e 4 mujtë ditë me kalu ka dera e nënesiot e babesiot, e s'hinëm i parënë. Pyqin e parë më ka bo nana, a e ka atë ditë në autobus, kur në kanë në nalë. Po më dobe që pas ka me lavo që asë të gazë morë është kjo. Jo, mështë pas ka i t'keshë të lëzeshme. Përshëndetje besim, për juve dhe gjithë. Takon da po? Ka po. E para me shtë njënë. Hajde, hajde! Hajde, hajde!